Biznesi i vogël ulçi penat në shën proteste për një orë kundërshton procesin e fiskalizimit nëse qeveria nuk reagon masa do të përshkallëzohen. Nuk ndalet rritja e çmimit të karburanteve shtrëngtohet për herë të dytë brenda muajit naftarin në 185 lek ndërsa benzina në 187 lek për litër. Aksidenti rënë aksin rrugor Shaftan Librash furgoni përplaset me minibusin humbin jetën një nga shoferët plagosen 4 persona të tjerë. Rinumërimi i kutive të 25 prillit tregon se vota e kandidatëve brenda të njëjtit subjekti u tjetërsua, vjedhjes nuk i shpëtuan dot as Rama e Basha. Mbyllet votimi në raundin e dytë në Maqedoninë e Veriut, gare fort mes shqiptarësh në Tetor, VMR dhe LSDM luftë për fituar Shkupin. Në mbrëmje sonja dhe zotrin do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Biznesi i vogël në Tiranë pezulloi aktivitetin një orë për të kundërshtuar procesin e fiskalizimit, të cilin e konsideron një barë të madhe që çon drejt falimentimit. Tregtarët ulën qepenat e dyqaneve dhe paralajmëruan se nëse qeveria nuk merr parasysh shqetësimet e tyre, atëherë masa do të përshkallëzohen në të gjithë vendin. Ky është momenti kur biznesi i vogël në Tiranë uli qepenët në shenjë proteste këtë të diel. Në orën 10 dyqanet në tregun e kombinatit, në tregun elektrik apo edhe në zonën e 21 dhjetorit u mbyllën për të kundërshtuar procesin e fiskalizimit. Ata qëndruan me qepenat ulur për rreth një orë. Tregtarët u ankuan se fatura e fiskalizimit është e kripur për ta dhe se puna ka rënë ndjeshëm. S'ka punë, pra ka rënë puna, nuk ka punë. Kjo është e gjitha, nuk ka punë, nuk e përballojnë dot. Procesi i fiskalizimit, jeni dakord? Po, dakord. Kush është ai që duhet dakord me atë punë? Asnjë s'është dakord, po tani shpresojmë edhe te Zoti edhe te Europi. Por edhe pse në pakicë pati dhe nga ata tregtarë që nuk ju përgjigjën thirrjes për të ulur qepenët, me argumentin se një veprim i tillë nuk do e detyroj qeverinë të shtyjë fiskalizimin. Nuk kjo është e kotë për mua. Unë e shikoj të kotë se ata që ka vendosur qeveria do ta marrë se s'bën. Mirë është monitorohet tregu, për shembull si e... Nga ana tjetër, përfaqësuesit e shoqatës së biznesit të vogël paralajmëruan se protesta do të përshkallëzohen nëse qeveria nuk reagon. Neve presim reagimin e qeverisë dhe në momentin që s'do reagoj, neve pasaj do hedhim hapat e tjerë. Normale, neve kauzën tonë do ta mbrojmë deri në fund. Ne nuk mundet që të konsumojmë njerëzit vetëm me një ulje qepenash dhe pasaj po gjendja të vazhdojë po ajo që është. Neve do të përshkallëzojmë nëse qeveria nuk reflekton në këto kërkesa. Për biznesin e vogël, procesi i fiskalizimit është një kosto financiare e papërballueshme, për shkak edhe të pandemisë. Për këtë arsye nga qeveria kërkohet një shtyrje e fatit të fiskalizimit. Çmimet e karburanteve rriten sërish, nafta në pikat e pakicës në kryeqytet aktualisht tregtohet me 185 lek, ndërsa benzina me 187 lek për litër. Sipas operatorëve të tregut, parashikimet janë të zymta pasi nafta mund të arrijë nivelin rekord të 200 lekëve për litër. Ashtu siç ishte paralajmëruar, çmimi i karburanteve nuk po një rënje, por vetëm rritje. Ditët e fundit nafta e benzina janë bërë më të kushtueshme për qytetarët, duke e shënuar kështu rritjen e dytë të çmimit brenda muajit tetor. Në pikat e tregtimit me pakicë nafta ka arritur deri në 185 lek për litër, duke psuar kështu një shtrëngtim me gati 9 lek që nga fillimi i muajit. Po me 9 lek është edhe rritja e çmimit për benzinën, për të cilën qytetarët po paguajnë deri në 187 lek për litër. Ndërsa litri i gazit varion nga 87 deri në 89 lek. Operatorët e tregut tonë se gjasat janë që nafta të kap rekordin historik prej 200 lekësh për litër, për shkak të shtrëngtimit të arritëzi në bursa. Aktualisht, nafta në bursa tregtohet me 84 dolar për fuqi, nga rreth 20 dolar që zbriti në marsin e vitit 2020, kur bota filloi të vuante pasojat e pandemisë. Një aksident i rëndë është regjistruar mesditën e kësaj të diele në aksin rrugor Qaftan Librash, në vendin e quajtur Guroria. Një minibus është përplasur me një furgon, si pasoi drejtuesi i furgonit Çani Beqër 60 vjeç ka ndruar jetë. Nga përplasja e fortë janë plagosur edhe 4 pasagerë të autobusit, por mësohet se janë jashtë rrezikut për jetën. Shkak dyshohet ketë qenë shpejtësia e lartë dhe manovrimi i gabuar i drejtuesit të furgonit.
Një tjetër tragjedi u shënuar në zonën e Astirit në Tiranë, ku një 69 vjeçare ka qetur vdekjen si pasojë asfiksisë. Lumturisë Zaimi është gjetur e vdekur këtu të diel nga policia pasi kishte ndruar jetë nga asfiksia. Mësohet se organi me të cilin gruaja ishte mbuluar gjatë natës kishte marr flak, ka qenë e bija e viktimës që ka lajmëruar policinë dhe zjarfiksen, e cila nuk ka qetur flak pasi zjarri ishte shuar. Nesër pritet të mbyllet rinë numërimi kutive të zgjedhjeve të 25 prillit. Ky proces tregoi se vota e kandidatëve për deputet u tjetërsua, duke deformuar kështu dhe vullnetin e qytetarëve. Vjedhje se votave nuk i shpëtuan dot as kryeministri Edi Rama dhe lideri opozitës Lulzim Basha. Më shumë vota në mënyrë të padrejt nga parlamentarët e prillit i janë dhënë Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj. Nga rinumërimi 91% të kutive, derisa aleancës për ndryshime u dheqën nga PD-ja, i janë numëruar si të vetat 103 vota më shumë. Më pak rezulton për Partinë Socialiste me 61 dhe më pas Lëvizja Socialiste për Integrim me 16. Të dhënat e dalë nga rileximi i vullnetit politik të 474 kutive nga 519 vërtetojnë se kërdia në vjedhje është bërë me votën për kandidatin për deputet, që njëherësh ishte edhe votë për partinë politike. Thuaj si të gjithë kandidatëve për deputet u janë hequr ose janë shtuar vota. Në të gjitha rastet, numëruesit kanë shtrembëruar vullnetin politik, por me tiparin se votat nuk janë vjedhur në favor të kundërshtarit, por kandidatëve për deputet nga e njëjta forcë politike. Për demokratët, numëruesit të cilët e kanë shkelur ligjin në mënyrë të shumëfisht, janë në qarkun e Elbasanit dhe të Shkodrës. Lefter Gështenjës janë llogaritur si vota 116 më shumë, ndërsa Ardian Zenelit 100 më pak. Ndërsa Zefilës numëruesit i kanë llogaritur si vota për të 104 më shumë dhe 36 më pak Helidon Alitit. Tjetërsimi i votës së socialistët nuk është në kufit e 100-s. Shifrat më të larta janë në qarkun e Tiranës. Në paligjshmëri Eduard Shalcit i janë dhënë 80 vota, ndërsa Fatmir Xhafajt i janë mohuar 60. Nga tjetërsimi i vullnetit politik nuk kanë shpëtuar as kryetarët e dy forcave kryesore, por me një ndryshim se Edi Ramës në qarkun e Durrësit i kanë vjedhur 11 vota, ndërsa Lulzim Bashës në qarkun e Tiranës numëruesit i kanë dhuruar 26. Kutit e vetme që nuk janë numëruar janë të qarkut Vlorë. Rinumërimi pritet të përfundojë të hënën. Pasti, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të bëjë një raport për të gjitha parregullësitë e dalë nga ky proces, i cili zhvillohet për herë të parë. Një gjë është e sigurt që në 25 prill vota për kandidatin për deputet u vodh. Nga Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve Ilirian Celibashi është lajmëruar se do të përballen me drejtësinë të gjithë ata numërues që tjetërsuan vullnetin politik. Natyrisht që do ketë edhe sanksione të karakterit administrativ, por edhe kallëzime për ndjeje penale, kur këto shkelje dukshëm tregojnë qëllimin dhe interesin e numëruese për të deformuar rezultatin e votimit. Shifrat e dalë nga ky proces që nuk e ndryshojnë rezultatin e dalë nga 25 prilli, është qetësuese për aq kosa në kutit ku vota u rinumërua, është vetëm 10% i mbi 5000 qendrave të votimit në të gjithë vendin, çka nuk e përjashton mundësinë që numri i votave të vjedhura është më i lartë, e rrjedhimisht edhe numri i numëruesve që kanë kryer veprën penale të vjedhjes së saj. Ta kemi radhës mes liderëve për iniciativën Ballkani e Hapur do të mbahet në Beograd. Kryeministri Rama do të udhëtojë drejt Serbisë këtë domart, nësa është konfirmuar edhe pjesëmarrja e homologut të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev. Për Rama, Vučić dhe Zaev pritet të diskutojnë hapat e radhës për konkretizimin e lëvizjes së lirë të njerëzve dhe të madhrave nëpërmjet qytetarëve të tre shteteve. Ndërkaq, Kosova, Malizi dhe Bosnjë-Hercegovina refuzojnë të bashkohen kësaj nisme, ndërsa Bashkimi Evropian është prehur pro çdo përpjekje në kuadër të procesit të Berlinit dhe krijimit të tregut të përbashkët rajonal, por duke specifikuar që nismat janë gjithëpërfshirëse. Në orën 19 janë mbyllur qendrat e votimit në Maqedoninë e Veriut, por rezultati i raundit të dytë të zgjedhjeve lokale pritet mësohet mëngjesin e së hënës. Përballja më e fortë mes shqiptarëve është ajo për komunën e Tetovës, ku garojnë Teut Arifi dhe Bilal Kasami, ndërsa VMRO dhe LSDM luftojnë për Shkupin. Në Maqedoninë e Veriut ka përfunduar procesi i votimit për raundin e dytë të zgjedhjeve lokale në 44 komuna dhe qytetin e Shkupit. Sipas Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, ecuria ka qenë e qetë me përjashtim të disa vendvotimeve, ku ka patur vonesa për shkak të problemeve teknike me pajisjet e identifikimit. Rezultatet e para pritet të dalin mëngjesin e së hënës, por gara është e fortë në Tetovë, ku diferenca nga raundi i parë është tejet minimale midis kandidatëve Teut Arifi të BDI-s dhe Bilal Kasami të Lëvizjes Besa. Në Gostivar, mes Arben Taravarit e Aleancës për Shqiptarët,
dhe Nevzat Bejtës të BDI-s në Çajir midis Visar Ganiut nga BDI dhe Bekim Salit nga Koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa. Ndërkohë, për Dibrë ngarojnë Bekim Pocesta i Aleancës për Shqiptarët dhe Hekuran Duka nga BDI, ndërsa në Stru Gramiz Merko i BDI-s dhe Idris Strefi i Aleancës për Shqiptarët. Lidhja Socialdemokrate e Kryeministrit Zoran Zaev garon në 30 komuna. Partia më e madhe opozitare vëmëro DPMNE në 25, Bashkimi Demokratik për Integrim në 13, Alianca për Shqiptarët në 7 komuna, Lëvizja Besa në 2 dhe në 1 komun kandidati i Partisë Demokratike Shqiptare. Në raundin e parë, vëmëro DPMNE ka fituar në 5 komuna të Shkupit, ndërsa LSDM në asnjë prej tyre. Kryeministri Zoran Zaev ka deklaruar se do të largohet nga drejtimi i qeverisë nëse partia e tij e humbet garën në Shkup. Nëse kjo ndodh vërtet, vendi do të duhet të përgatitej për zgjedhje të reja të parakohshme parlamentare. Ne do të lidhemi tani me gazetarin dhe analistin Azim Rashiti në Maqedoninë e Veriut për të mësuar më shumë për ecurinë e procesit të votimit në raundin e dytë. Azim, përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje, mirëmbrëma. Si ka qenë ecuria e votimit dhe pjesëmarrja në raundin e dytë të zgjedhjeve lokale? Po pravë. Kam përshtypjen se kemi një problem me lidhjen. Nazim, tani të dëgjoj mirë, të lutem ndonjëherë. Po, ndërkohë që ne po jemi në këtë lidhje direkte, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve sapo ka njoftuar se procesi ka shkuar shumë mirë, ka pasur disa probleme të vogla, nëse mund të themi kështu, pak në vonesa, në hapjen e disa vendvotimeve dhe pak me atë sistemin e ri të fingerprintit që quhet këtu, ose që në qoftë se e merr flet votimin, do duhet të vendoset gishtin në një aparat elektronik dhe ai. Vote, megjithatë. Kemi një problem me lidhjen, Azim, më duket, nuk e di nëse më dëgjojnë qartë, por ka shkëputje të herë pasherëshme. Po. Po, unë ju dëgjoj shumë mirë në fakt, më vjen keq për këtë lidhje. Ishim te problemet e vogla, të cilat janë konstatuar. Po, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve sapo njoftoi se mund të konsiderojë se procesi ka vajtur në një atmosferë demokratike, nuk ka pasur vështirësi teknike të mëdha, siç shpjegova pak më herë, pak me teknologjinë edhe atje gjatë orëve të mëngjesit, në disa vendvotime ende po votohet, por mund të themi që procesi i votimit ka përfunduar. E kuptoj mirë. Nazim, betejë kryesore ka qenë ajo për qytetin e Shkupit, nga projeksionet e deri tanishme, nga anon fitoria. Me thënë të drejtën, këtu është e gjithë pikpyetja e madhe, ashtu siç keni raportuar edhe ju, sepse për të dhënë një shpjegim pak më të gjerë, në raundin e parë të zgjedhjeve, në fakt opozita, VMRO dhe PMN doli shumë fituese, mirë po numri i saj i votave ishte i njëjti që ka marrë para 4 vjetëve, me të cilin rezultat ajo humbi. Pra, një pjesë e madhe e qytetarëve nuk dole në votime, dhe kjo presupozoi që ishin ata të lidhje socialdemokrate apo edhe ndoshta votuesit që mbështesin qeverinë dhe në këtë lloj mënyre i dhanë një fitore opozitës. Tani presupozohet se ka një rritje të konsiderueshme të votuesve, është bërë një mobilizim nga partitë qeverisëse që edhe pse ndoshta qytetarët e kanë sepse qytetarët e kanë dëshkuar qeverisjet, sërish në këtë raund të dytë ndoshta kanë dalë më shumë dhe tani do të shihen përqindjet se sa kanë dalë dhe me këtë të mund të vendoset një lloj balansi. Prandaj në orët në vijim dhe në fund të natës kam përshtypjen se do të dihet se kush mund të ketë fituar. E kuptoj. Dhe duke qëndruar këtu, kryeministri Zaev ka paralajmëruar se nëse humbet Shkupin largohet. Sa gjatë sa ka që realisht kjo gjë të ndodh? Në fakt, këtë do t'a shohin edhe do t'a presin t'a shohin të gjithë qytetarët. Megjithatë, kryeministri ka dhënë disa deklarata kontradiktore, një herë se do të largohet, pastaj se do të ketë ndoshta një qeverisje të re ose zgjedhje të parakoshme, pastaj deklaroi edhe një deklaratë tjetër duke thënë se ai mund të largohet, por partia e tij, Lidhja Socialdemokrate, do të vazhdojë të qeverisë me një kryeministër tjetër. Gjithsesi, të gjithë i kanë sytë tek rezultatet për të parë se çfarë do ndodh. Një gjë është e qartë, që opozita do t'i mshojë fort kësaj deklarate,
Këtë ka bërë edhe gjatë fushatës gjatë këtyre ditëve për të thënë se në qoftë se e humbet shkupin, atëherë pa diskutim që kryeministri do duhet të dorëhiqet. Mirë, dhe një analizë të shkurtër në lidhje me Partitë Shqiptare në këtë raund të dytë, Luda. Pa diskutim, vëmendja e madhe është në Tetov, sepse do të shihet nëse kryetari aktual Teuta Arifi do të mund të mbaj postin për herë të tretë, ose Bilal Kasami do të sfidoj atë. Gara realisht përshkruhet si një fotofinish, shumë pak njerëz kanë guxuar të bëjnë parashikime të prera, sepse realisht trupi votues është i till i ndar. Kështu që do të shihet me një vëmendje të madhe, por jo vetëm aty, edhe në qytetet e tjera shqiptare, për të parë nëse BDI, që është parti qeverisëse edhe që ka dominuar edhe pushtetin lokal, do të sfidohet seriozisht në këto zgjedhje ose jo. Në e përsi, në raundin e parë, ishte opozita shqiptare në Kostivar, në Dibër, dhe tani do të shihet nëse do të mund edhe të ngadhni në të dy qytete, apo edhe në qytete të tjera, nëse humbet dhe Tetovën, atëre do të mund të thuhet se BDI realisht sfidohet në këtë kontekst, edhe pse nga Bashkimi Demokratik për Integrim thonë se pas raundit të parë ata mund të konsiderohet pasi kanë arritur të marrin pothuajse të njëjtin numër votash siç i kanë marrë para 4 vjetëve. Mirë, dhe një pyetje të fundit, Nazim, nga eksperjenca, rezultatin e presim në mesnatën e sotme, nesër në mëngjes apo do të zgjas edhe më shumë se kaq? Pas kësaj lidhje dhe pas një ore unë do të futem në transmetim këtu në televizionin Alsa dhe besoj që deri në mesnatë do të kemi rezultatet. Kështu ka qenë praktika. Të urojmë se do ndodhë e njëjta gjë. Ne zakonisht presim Komisionin Shtetëror i Zgjedhjeve të përmbyllë procesin rreth mesnatës duke i dhënë rezultatet e para. Ka përshtypjen që kësaj radhe do të jetë edhe pak më shpejt, sepse votohet vetëm në 44 komuna, në qytetin e Shkupit votohet dhe numërohen votat vetëm për kryetar të qytetit të Shkupit, kështu që përshtypja është se do duhet të dihen fituesit deri në fund të mbrëmjes. Mirë, Nazim, unë të falenderoj shumë për këtë lidhje. Faleminderit për bashkëpunimin dhe le të themi një mbrëmje sa më të qetë dhe me rezultate sa më të shpejta në këtë maraton zgjedhore. Faleminderit dhe juve. Vijoj më tej me të tjera zhvillime. Edhe kjo e diel ka regjistruar një bilanc negativ se takon situatës së COVID-19 në vendin tonë. 8 qytetarë nuk e kanë fituar dot betejën me koronavirusin, ndërsa 2100 testime kanë konfirmuar 413 raste të reja. Viktimat ishin 7 qytetarë nga Tirana të moshës 64 deri në 74 vjeç, si dhe një qytetar nga Saranda. Aktualisht në spitalet COVID po trajtohen 163 pacientë, nga të cilët 17 janë në gjendje më të rënduar. Emigrantët shqiptarë janë detyruar të presin me orë në pikën e kalimit kufitar të kapshticës, kjo pasi doganierët e vendit fqinj kanë punuar vetëm me një spotrel, çka ka sjellë dhe krijimin e rradhëve të gjata. Kjo e diel ka sjellë një fluks në pikën e kalimit kufitar të kapshticës, çfarë ka krijuar dhe rradhë të gjata në anën tonë të kufirit. Kjo pasi pala greke ka punuar me sportele të reduktuara, duke vënuar kalimin në anën tjetër. Për orë të tëra, emigrantët shqiptar kanë qenë të detyruar të presin në radhë për të kthyer në vendet e tyre të punës në Greqi. Nuk është e lehtë, po çfarë të bëjmë? Mund të bëjmë gjë tjetër? Mbase nuk punojnë në rregull përpara kësaj. Nuk kaloj makinat, kaloj shumë ngadalë. Në kushte të tilla, autoritetet tonë të policisë kufitare kanë kontaktuar disa herë autoritetet greke të kufirit me qëllim lehtësimin e lëvizjes. Pas kësaj, pala greke ka shtuar vetëm një sportel në hyrje, që gjithsesi nuk kanë ndikuar në zbutjen e radhëve në anën tonë të kufirit. Gjykata e posaçme kalon në burg zyrtarët e bashkisë së Durrësit, të cilët akuzohen se abuzuar me tendrat për blerjen e një zjarri fikse. Konkretisht janë lënë në burg Adriatik Velaj Muhamet, Likazhiu, Artantaho, Kastriot Beqiraj, Gjergj Markolaj dhe Indrit Marmuhaj. Ndërsa në burg nga firmat private që fituan këtë tender janë lënë Albion Bushi dhe Riza Sulaj. Gjykata ka vendosur arrest në shtëpi për lulëzim me ramin administratore në Rendrët Grup dhe detyrim paraqitje në policinë gjyqësore për Elona Ramin, pronare e kësaj kompanie. Operacioni SPAK u zhvillua të premten, kur gjerë zyrtarë të bashkisë Durrës dhe tre punonjës të kompanive private u arrestuan. Ata akuzohen për abuzim me një tender prej 7 milion lekësh për blerjen e një autoshkolle për repartin zjarfikës të Durrësit.
Ka shkuar në 110 numri banesave të dëmtuara nga tërmeti që goditi Pulqizën 2 ditë më parë. Grupet e mbrojtjes civile në bashkinë e Pulqizës kanë verifikuar deri më tani banesat e dëmtuara nga lëkundjet, ndërkohë prefekti Qarku tha se shpërndarja gjeografike është në të gjitha njësitë administrative. Për verifikimin e dëmeve u ngritën 3 grupe pune ku konstatuan të dëmtuara 110 banesa, nga të cilat 70 deri në 75 banesa të dëmtuara lehtë dhe 30 deri 35 banesa me dëmtime të mesme. Zonat më të prekura janë në Shupens, Zeqan, Fush, Bulqis, Gjoric e të tjerë. Dy ditë më parë, një tërmet 4.5 batron ditë i dibrë, ndërkohë që lëkundjet më të vokla kanë vijuar edhe gjatë 48 orëve të fundit. Ish prokurori antimafias italiane Francesco Mandoi është nderuar me çelësinë e Tiranës. Kryebashkiaku Erion Velia ka vlerësuar magjistratin për luftën pa kompromis ndaj krimit të organizuar, jo vetëm në Itali, por edhe në vendin tonë. Francesco Mandoi, një prej figurave historike të luftës kundër krimit të organizuar në Itali dhe së fundmi edhe në Shqipëri, do të mbajë nga sot çelësinë e Tiranës. Kryebashkiaku Erion Veliaj ka vlerësuar kontributin e ij zëvendës krye prokurorit të antimafias italiane, i cili gjatë 3 viteve të fundit shërbeu edhe si prokuror ndërlidhës mes Italisë dhe Shqipërisë. Francesco ka bërë pafund miq, ka lënë një hapësirë të çmuar në vendin tonë, ka qenë një prezencë konstante, maturie, pjekurie, këshillimi dhe mentorimi për gjithë ata që kanë punuar me të, kanë punuar me të në institucionet e drejtësisë, kanë punuar me të në institucionet e qeverisë, kanë punuar me të në raporte miqësore. Ndaj dhe sot jam shumë i lumtur që ju shoh të gjithë këtu për të respektuar mikun ton të vyer, teksa përfundon një fazë karrierës vet, nuk po them del në pension, për të marrë stafetën për një fazë tjetër të misionit të tij si një njerëz drejtësisë. Francesco Mandoi tregoi mësimin më të madh të marr nga simboli i luftëtarit pa kompromis kundër mafias. Një nga gjërat që Giovanni Falcone na mësoi ne prokurorëve, unë pata rastin ta njoh personalisht edhe në cilësinë e dekanit të shkollës së prokurorisë, ishte mafia luftohet me kultin e ligjshmërisë. Kulti i ligjshmërisë është një detyrë komuniteteve, bashkive, shkollave dhe të gjithë ne që bëjmë të mundur që një shoqëri të ketë mundësi të rritet me vlera. Edhe ambasadori i Italisë Fabrizio Buci e vuri theksin te kontributi i vyer i Mandoit në reformën në drejtësi në vendin tonë. Italia dhe Shqipëria bashkë ndajnë një fat të përbashkët. Jemi vende speciale njëri për tjetrin. Fakti që BE-më në fund i ka dhënë rrugë të lirë Shqipërisë dëshmon pikërisht këtë aksion të madh të zhvilluar nga Shqipëria së bashku me Italinë. Kemi bërë hapa të mëdha përpara, kemi shënuar dhe mjaft suksese dhe këto fale edhe rolit që ka luajtur Francesco Mandoi në këto vite. Në prill të këtij viti, magjistrati Francesco Mandoi u dha nderi akademik papnor në Pontificia Academia Mariana Internationalis, një nga 7 akademi të koordinuara nga Këshilli i Vatikanit për Kulturën. Parku kombëtarit i Vjakës rua një nga specjet e ralla që njihet me emrin bolla me 4 vije, gjerapri me gjatësi 2.7 metra, nuk përbën fare rrezik për njerëzit dhe ushqehet kryesisht me brejtës e zogj. Bolla me 4 vija është gjarpri më i madh i parkut të Divjakës, por edhe në Shqipëri. Ky zvaranik i veçantë, i cili mbrohet si specie e rrallë, dallohet prej 4 vijave paralele që shkojnë nga koka deri tek bishti. Gjatësia e tij shkon deri në 2.7 metra. Gjarpri nuk përbën rrezik për njerëzit, ndërsa ushqehet kryesisht me brejtës dhe zogj të pyllit. Është një mjaft miqësor si gjarpër, shumë i bukur, është inotues shumë i mirë. Legjendat thonë që ai jeta e tij shkon gati në një shekull dhe kur arrin në stadin e avancuar të jetës i krijohet pasaj edhe një krif mbi kokë si qime. Shpesh banorët e etiketojnë këtë zvaranik edhe me emrin Qingj Kali. Në atë kohë kur vinin tufat e baktive nga Malësia, një prej këtyre gjarprinjve gëlltit një mëz të kalit, të cilët malësorët i thoshin Qingj Kali. Dhe prej atëhere filloi të artikuloj shpesh Qingj Kali, Qingj Kali, Qingj Kali, edhe këshu ngeli edhe
emërtesa e këtij gjarpri. Një hipotezë tjetër është edhe emri lidhur me këtë krifën që I krijohet në kokë në stadet avancuara të jetës, që jep pamjen e një kali. Teorikisht, ky zvaranik, I cili është I përhapur kryesisht në Europën juglindore dhe në vendet e Azisë së Vogël, jeton deri në 25 vjet. Parku I Divjakës ka rreth 25 zvaranik dhe amfib të llojeve të ndryshme. Vllaznia shënoi kulmin e shkëlqimit të saj në futboll në vitet 80, një prej protagonistëve më të rëndësishëm të skuadrës në atë periudhë të art, Ferit Ragame kujton se si një qytet I tërë u dashurua pas sportit. Ish futbollisti përcjell komentet edhe për kampionatin shqiptar sot. Tifozët Shkodran, kur flasin për sukseset e Vllaznis, në mendje I vin disa emra që kanë lënë gjurmë në historinë e futbollit shqiptar. Ndërta është edhe ish mesfushori Ferit Ragami, I cili me klasin e ti në vitet 80 bëri që një qytet I tërë të dashuroj me futbolin e ti. Nga ndeshja e fundit që ai ka luajtur kanë kaluar afro 30 vjet, me gjitha të Ragami kujton çdo sfidë me Shkodranët, me të gjitha detajet dhe emocionet e saj. Atmosfera ishte të zëmanë në isha moshere, dhe kisha, si futbolista, kisha Sabat Bizin, e me të gjegën, Ramazan Ragamin, nga në futbolista me shumë emër në rangën Shqipërisë. Peng nga ngellë, të banë që nuk në qëllën ne me lujtë si që pëllosin sot për shumë sportistët me pagesë. Në në lujtë me dhe me pasionët. Shkodrani që spikati jo vetëm tek Vllaznia, por edhe tek Partizani, tregon atmosferën atëherë, ndërsa kujton me nostalgji dhe ndeshjet më të rëndësishme. Kur kena marrë kupin në Vlorë, në finale, rrafme 3-0 Shkodër, Vlorë në rrafit 3-0 në deri 7 minuta pa marrë lojë. 7 minuta pa marrë lojë, bërë në galunë dhe fitu në kupin. Dhe sa më gjatë që tjetë pasioni, aqë më I pasur bashkë në këtë sistemi. Ragami njihet për natyrën e drejtë për drejtë dhe kur pyetet për kampionatin shqiptar, ai përgjigjet. Është më I mirë se sa futbolli kroat, më konkurues se kroatët, se Kosova, se Maqedonia, se Slovenia, pra është më Greqia me Turqinë, domethënë. Vllaznia bën një lojë shumë të bukur. Por duhet të fusin karakterin e fortë, domethënë, mos Më stumin 2-0, 3-0, 1-0, bën gola, 4-5 gola, han 3 gola. Mendoj që duhet të rregullu sistemi I mbrojtjes më shumë. Ferit Ragami ka fituar 5 kupa republike, 3 tituj kampion dhe një herë shpallur kampion Ballkani me të rinjt. Mundja nuk është sport vetëm për meshkujt. Këtë e tregon rasti 23 vjeçares Albina Drazhi, e cila stërvitet intensivisht çdo ditë. Ajo rrëfen për Vizion Plus, pasionin për sportin dhe objektivin për të përfaqësuar Shqipërinë në evente ndërkombëtare. Mundja shpesh konsiderohet si një sport suksesi tek meshkujt, por duket se kohët e fundit po merr një tjetër drejtim. Kjo është Albina Drazhi, 23 vjeç, e cila çdo ditë stërvitet në palestrën e Parkut Olimpik në Tiranë. Synimi I saj është I thjeshtë, të jetë më e mira jo vetëm në Shqipëri, por edhe në aktivitete ndërkombëtare. Unë jam një ndër vajzat e pakta në Shqipëri që kanë tentuar, domethënë edhe të thyen si thon ato tabu që zakonisht ne shqiptarët I kemi si kështu në këto sportet e forcës. Është një sport I cili ka shumë disiplinë, një sport që në dukje është një sport I dhunshëm, domethënë në sytë e publikut, por në të vërtetë të duhet një qetësi totale shpirtërore dhe mendore. Domethënë në aksion e sipër në gjithë ato dhunë që mund të duket që ti ushtron duhet të jesh komplet e qetë. Albina mori pjesë dhe në kampionatin evropian që u mbajt në Maqedoninë e Veriut, ndërsa sot është e vetmja vajzë që përfaqëson Shqipërinë në botërorin në Serbi, krahas 6 mundësve të tjerë kuqezi. Pa dyshim si çdo sportist, domethënë presim më të mirën sepse kemi punuar fort për këtë ditë dhe të paktën të marrim një titull. Si fillim një herë të japim maksimumin ton, nuk është e thënë, do me thënë, se zbën të fitosh, ose të humbësh dhe ndjenë atë.
Më e mirë është të japësh maksimumin, aty e ndjen vërtet që ke fituar. Sporti i mundjes do forcën shpërthyse të një shtangisti, do durimin një maratonisti që i duhet të vrapoj me orë të tëra, edhe mendjen e një shahisti. Trajneri i saj Altin Pulku thotë se pritshmëritë e tij në kampionatin botëror janë të mëdha dhe se kuqezinë janë të vendosur për medalje. Duke e parë dhe prezantimin e Albinës në kampionatin evropian dhe këtu në botëror, shpresim të dalë akoma më mirë. Kishte një prezantim shumë të mirë, ka një mungesë të ndeshjeve ndërkombëtare, ta theksojnë të nuk ka një kohë shumë të gjatë, mi fjalë që është praktikohet në sportin e mundjes. Ne të gjithë si ekipi kemi përkrahur, e kemi mbështetur dhe shpresojmë mi fjalë të japi rezultat se ka punuar vërtet në intensitete shumë të larta. Kampionati botëror i mundjes do të startojë në 1 nëntor dhe do të zgjasë për 7 ditë në Serbi. Zonja dhe zotrinë, kjo ishte gjithçka përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Vazhdojmë këtu, miropafshim.